Historia rënqethse e të riut nga Kuçova, dua një punë dhe kurim për motrën, e kam përdhunuar të sëmur. Jeta është bërë më e vështirë për një të ri nga një fshat i Kuçovës, Eraldit i Vdiqiati dhe vuajtjet që ka nisur që në moshën 14 vjeçare, tani janë shtuar. Ai kërkon ndihmë për të motrën që është e sëmur. Eraldi është nga fshati Geg, bashkia Kuçov, 23 vite më parë i ka humbur nënën dhe që atëherë jeta ka qenë e padrejtë me të dhe motrën e tij. 14 vjeç ai mori rrugën e migrimit për të mbajtur dhe babanë sëmur. Baba i tij u nda nga jeta 3 muaj më parë dhe Eraldi nuk mundet t'ia dalë më i vetëm. Kur del në një punë, dale punoj, çdo gjë e përballoi vetë, është shprehur djali. Lana, motra e tij, nuk e ka njohur kur nënën, ajo vdiq ditën që e solli në jetë. Për të Eraldi do vetëm kurimin. Lana është e sëmur me depresion dhe e kanë abuzuar seksualisht në mungesë të vllajt, siç thonë familjarët nga njerëzit që kurs janë vënë përpara drejtësisë. Dua vetëm një mbështetje që të shkoj në punë, mos të ri mbyllur, ka thënë djali.